is carrying a trend where at the Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia zhvilloi një vizitë dyditore në Poloni, ku mori pjesë në forumin e autoriteteve metropolitane nga qytetet kryesore të Europës për të diskutuar mbi qëllimet dhe sfidat e përbashkëta. Në fjalën e mbajtur në panelin me temë modele suksesi në menaxhimin e metropoleve Tiranë, Lyon dhe Barcelonë, Kryebashkiaku Velia i prezantoi arritjet e bashkisë së Tiranës. Kuptuam se në një vend të vogël me 3 milion banor nuk mund të kishim 400 komuna e bashki. Ishte jo eficiente për të ndërtuar një rrugë nga mbledhja e taksave në një komunë të vogël, duheshin 15 apo 16 vjet. Ndaj vendosëm të rikonceptonim zonën metropolitane në bashki më të mëdha, ku kryebashkiaku i zgjedhur zgjedh administratorët që administrojnë zonat vogla. Velia i shtoi se një nga sfidat më të mëdha për qytetin është shtimi i përditshëm i popullsisë dhe nevoja për shërbime sociale për qytetarët. Mendoj se ka një trend pozitiv. Rrugët rurale të periferisë apo zonat periurbane, të cilave nuk ju kushtoj as pak vëmendje, po përfitojnë përmes planifikimit të një skeme të madhe. Pra, mund të përcaktojmë politika më të mira bujqësore. Sistemi ynë i edukimit është më shumë i barabartë. Kemi disa përmirësime në gjithë territorin. Kryebashkiaku Velia zhvilloi takime edhe me drejtues të pushtetit lokal nga qytetet kryesore të Evropës për të diskutuar mbi mundësinë e rritjes së bashkëpunimit.